Federata e mjekëve shqiptar në Europë është organizuar në një mbështetje të vazhdueshme të bashkëdhetarëve në përballjen e krizës së koronavirusit. Kjo po bëhet përmes informimit mbi gjendjen aktuale të pandemisë dhe këshillat për të gjithë shqiptarët nga specialistët më të mirë nga e gjithë Europa. Doktori i sëmundjeve interne Gani Zeka është njëri prej tyre dhe e kemi në një komunikim Skype tani nga Polonia. Mirëmëngjes doktor, faleminderit që jeni në këtë bisedë me ne. Mirëmëngjes, ju përshëndes gjithë dhe shiqësve, si edhe redaktorin. Doktor, si u ndërmor kjo nismë dhe sa janë aktiv shqiptarët? Sa i përket shqiptarëve në Europë, si edhe jemi bindur edhe në botë, ku gjendemuni në Poloni punoi në poliklinikën në kujdesin mjekësor primar dhe jemi thuja në vin frontale, kundraj smurjes virusit tani se kemi pandemin. Shumë më rëndësi është që shqiptarët të jonë të informuam që ekziston mundësia të kontaktohet gjithashtu edhe me mjekët e kombit të vetë e jashtë Kosovë, jashtë Shqipërie, kështu që një farë mënyrë të të përpiqem të ndihmojmë çdo moment. Por, deshta t'i ceku disa gjona më rëndësi një farloj raporti cilin e kemi në Poloni, ku ende të ju falenderu shkencë nuk është paraqit në trojet tona. Sot për sot ka 370 rastet e infektuame në Poloni, në popull ku janë 38 milion. Bikëshyrje sanitare epidemiologike i kemi 33.989 personë. Në karantini kemi 15.289. Kështu që të infektuar i kemi 5.875 raste. Viktima deri tani kemi 74 raste. 174 raste. Të shëruar i kemi 284 raste. Unë punoj në vinë e parë frontale. Do të thotë që e bojmë filtrimin e pacientave cilë të vinë tek lejmërohen me simptomet të ndryshme. Aty duhet të jetë mjeku multidisciplinor. Shumë më rëndësi është që mjekun pacientat mos të gënjejnë saj përket simptomeve cilat paraqiten, a kryesisht simptomet cilat paraqiten në smurjen COVID-19, koronavirusit të sulmuar me koronavirusin. Doktor, ju po jepni këshilla prej ditës tashmë, prej javësh për bashkëdhetarët, për shqiptarët që kontaktojnë nëpërmjet jush. Për çfarë ju pyesin më shumë këto ditë, pra këto periudhë, për çfarë ju pyesin më shumë, që kërkojnë këshilla dhe informacione? Ka shumë raste që ende nuk janë gjendje me kuptu rreziku i cili paraqitet nga ky virus, edhe nuk janë gjendje ta besojnë si mund të ekzistojë asnjë lloj virusi i cili është vrasës. Në çdo pikpamje përpiqem të ja shpjegojmë rrezikun i mos përfillive të rregullave cilat janë të dhona në çdo mënyrë, në çdo situatë, si në bisedë ashtu edhe nëpër mediat botërore si edhe të tona. Kryesisht pacientat, posaçërisht edhe shqiptarët, pyesin se në qoftë se vjen deri te ajo situatë se ku mund mu lajmërua. Unë i uzoj ka raste të cilat e ka vërejt një simptom prej thuaja të ngjajshëm me koronavirusin, por pas kontrollimit tim është evituar që nuk ekziston mundësia për më qenë ai i infektuar. Gjithashtu deshta të ceku që janë më rëndësi shumë testet 10 minutashe, e bojnë filtrimin e pacientave dhe ja mundësojnë mjekësis, ja letësojnë punën të cilën ata e krynë drejt për drejt në këtë situatë ka shtë rëzikshme si jemi. A janë të sigur të atë testet që sa po thati ju, doktor, këto në harkun kohër 10 minutësit, testet 10 minutëshe?
ato është më rëndësi që të shohim që mundet më qenë ose që ka pas kontakt me virusin, ose është infektu me pastaj për cilët deri tek kontrolimet, analizat laboratorike ku vërtetohet si a ekziston mundësia që ai është i infektum apo jo. Është lloj filtrimi, është shumë më rëndësi ajo. Si që e ceka une aty ku punoj une e bojmë bikëshyrje në raportit, thuja në vine parë frontale, aty duhet më qenë mjeku multidisciplinor, për shkak se duhet t'i din t'i ndoj rastet e koronavirusit dhe t'i ndoj rastet tjera cilat duhet t'a nimi për cilë në raportit tjera. Do të tëtë diagnozimi i drejt për s'drejt automatikisht duhet jetë shumë i shpejt, 5 minuta është 10 minuta. Fluksi njerëzve mund të ngarkoj punën shumë. Duhet të ceku që njerëz të rrinë në shtëpi, të kanë kujdes të mos dalin pa nevoj, për shkak se rritja fluksit të pacientave na bllokon çdo lloj mjekësie në botë. Shihet se çka po ndodh në Amerikë, shihet se çka po ndodh në shtete të tjera të zhvilluara. Në fakt, ju përmendët shifrat e Polonisë pak më herët, doktor Ganiu. Si ka mundësi kaq pak të infektuar në një popull aq të madh? Pra jemi afër 40 milion banorëve në Poloni. Deshta ta ceku që deri dikun disa qeveri tash është mbarun se çfarë qëllimi ata kanë, mund të zvoglojnë cifrat statistike. Por sa i përket cifrave statistike, na mjekët kemi mundësi kontaktimi drejt për drejt njëni me tjetrin dhe shumë mirë dim si realitetin nuk e tregoj. Por mirët ajo si den 70% e morim parasysh si mund të jenë të akceptueshme ato cifra statistikore sa i përket gjendjes situatës si dhe mundësive tona mjekësore. Por është edhe një diçka më rëndësi. Populli nuk duhet të ketë panik, nuk duhet të ketë frikë se mund t'ju ndodhë diçka e papritur në qoftë se ata i përmbahen rregullave të cilat janë të epuna në çdo moment, në çdo medio, në çdo kontakt me mjekët, si dhe personelin mjekësor tjerë, ata nuk kanë nevojë të kanë frikë. Do të thotë, qovë se është faza tani për tani, është situata akute, duhet të qëndrojnë në shtëpia. Pas taj, vjen fluksi, kur rritet fluksi infektimeve, tani fillon të ra. Edhe në qatë mënyrë, mujnë me bo një farë mënyre fuqin tonë si e kemi mjekësore, se edhe na infektohem gjithashtu, edhe na eliminon prej pune. Fuqin tonë që në nëmbet për me shprej në punën e përditshme për pacientat që vinë tek ne të infektuam ose dyshim infektimi. Doktor Zega, a mendoni se do të ketë një fund natural virusi, pra çfarë parashikime ka atje tek ju? Ky virus është karakteristik se është vetë vdekjeprues. Ky virus ka me pas ciklin kulminativ mbrana disa javë edhe në Shqipëri gjithashtu, se Europa thuja është një, por duhet të gjdo shtet, gjdo organizatë qëndecore duhet të aketë të dishme që virusi nuk pushon vetëm me një fluks maksimal edhe tani bjen poshtë, por kanë më ardhë tri valë në gjajshme me tsunami. Tri valë, po e dyta valë do tjetë pak ma e dopt, por apet ka me qenë fluksi madhë, e treta valë ka me qenë shumë ma e dopt, po ende fluksi madhë. Atëherën tretën valë, mu i më thojë, mu i me besu që e kemi të kufizuar virusin, jemi në gjenje më botë diçka. Plus asajna, punimet shkencore në tërë botën jonë absolut komunikative mjekësore njëri me tjetërin. Nuk ka kur farë barjere me kësë mjekësore. Gjdo gjo e dim që ka është zbuluë. Në Kinë, gjdo gjo e dim që ka është zbuluë. Tek na, gjdo gjo e dim që ka është zbuluë në Amerikë.
do të thotë si çdo e mirë që ka del prej punës tonë mjekësore, shkencore, automatikisht do të jetë edhe tek çdo popull në lëmshin toksor. Dhe sa ta ceku, se një ndër ilaçnat i cili është duke u përdorë dhe i diku në mënyrë eksperimentale, por bioetika pe lejon që të bëhet testet në disa shtete botërore, kështu që rezultatin do të shohim përbashkët, është edhe Remdesivir. Remdesiviri pe atë sukses dhe i dikun për shkak se është përdorë në SARS-CoV-2. Edhe deri dikun është në gjendje me dezaktivu simptomet të cilat në japë koronavirusi. Tjetra gjo, i kanë fillu këtu në Poloni, jonë duke u bon testet cilat jonë shumë më të shkurta, në disa orëshe, por jonë absolut adekuate. Puna e përbashkët mjekësis, e cila japë rezultatin edhe në tregon se armiku, edhe në qofë se është i papashëm, edhe në qofë se nuk shihet, a e nuk vërehet, jemi në gjenje deri dikun për zbashku për me luftu. Ju lutem edhe një herë të ceku tek populli shqiptar, si në Kosovë, ashtu edhe ne, popujt rreth shqiptar, si dhe të kombeve tjera. Të kanë kujdes të mos dalin nga shtëpia pa nevoj. Kontakti duhet të jetë mas pak të 2 metra. 3 metra, ajo është jashtëzakonisht i mirë. Maskat cilat duhet t'i përdorin jo vetëm për veti, por edhe për rreth. Çdo njeri i cili e them kvarantanën, kvarantinën gjuhën shqipe, ai mund të thirret vrasës, por nuk e din si që ajo vrasje mundet mi që lua dhe në familje, po peja tina, gabimi i tina, duhet më pas kujdes. Bota është në tërsi shumë në rrezik. Duhet të kuptojmë si është rasti i fundit që popullit jeshtë i vedishëm të ka kujdes mos të na rritë fluksin e pacientave të cilë tani nuk jemi në gjenje më bon asgjo, nuk jemi në gjenje, nuk më rrim edhe na qitnin dilem që t'i zgjellin në vjetrin, t'alojmë pasdore të pështojmë trivëm. Në qovë se vje situata për mje, kuna jo për shkak të pajisjeve, për shkak të mundësive, për me bo zgjedhje asi, atërë është një farloj tekne e cilë në përcjellë të në jetën. Na mundon si jemi në gjendje më funksionu në jetën i pas epidemie, pas pandemie, nuk jemi në gjendje më funksionu si duhet. Kështu që kursen anë i neve mjekve, kursen i vetën, kursen i rrethin, kini kujdesë. Doktor Gani Zeka, unë falenderoj për këtë bisedë dhe gjithashtu unë falenderimi më i madhë është që po jepni këshilla në këto kohë për gjithë shqiptarët që ju kontaktojnë. Na kemi nevojë të japim popullit vetëm këshilla, punën shkencore, punën cilën e kryjmë na, nuk ka nevojë të na përzihet askush, duke i marrë edhe gjitha rastet si religjioze. Sa i përket festave si on tani, dhe të rinë të këtë shtëpia, është celulari dhe të miren me celular, takimet nuk guxojnë të bëhen njëni me tjetërin. Një mund të arrit infektim, mund të arrit mrena 2-3 dite dheri 10-10 infektime tjera. Faleminderit dhe njerë, doktor Gani Zeka. Faleminderit shumë.